është shprehur për para popullit shqiptar që në datën 1 janar të për rastin e vitit të ri, kur ai do të ndërmerrte mbylljen e Bixhozit, do të rikthente burrat dhe djemt, familjeve dhe grave në shtëpi. Ishte pikërisht ky njeri i cili nuk hezitoi të përdor e të marrë ndim, sigurisht në mënyrë të pacip, duke u bërë njëri i cili blasfemonte, pra që bënde gjuna të madhë, pasi guxoi të përdor dhe Kuranin, pa kuptim, pa asnjë lidhje, në funksion të interesit të ti politik. Po dëgjoni qesharakun e Edi Rama, se çka thënë lidhur me Bixhozin, me Kumarin, dhe si e ka lidhur edhe në mënyrë të pacip me një gjë kaq të shenjtë siç është përbesimin e përbesimtarët, siç është Kurani.